Falënderim të kulmuar qofshin për Allahun subhanahu wa taala. Atë falenderojmë dhe vetëm prej ti ndihmë, falje, rahmet dhe bereqet kërkojmë. Selavatet dhe selamet Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam ja dedikojmë. Familjes së tij të nderuar, shokëve të tij të respektuar dhe gjithë besimtarëve muslimanë muslimane që ndjekin rrugën e tij deri në ditën e fundit kësaj bote. Të nderuar vëllezër besimtar, mirë se takohemi në këtë ditë madhështore të manifestimit të njerës prej festave më të bukura të muslimanve, festa e Kurban Bajramit. Tash me kjo fest dhe manifestim internacional, tash me kjo fest një tradit globale, të cilën e manifestojnë jo vetëm pjestarët e dinit islam, por ja që atë e ndjenë dhe atë e festojnë edhe pjestarët e feve të tjera. Andaj, kjo fest në vetë vete përmban simbolikat të shumta, që janë në shtrimin dhe Allahut Azza wa Jall, sakrifica që njeriu e ka si ka dëshmëri për Allahun subhanahu wa taala, ndarja e humanizmit që njeriu e jep për atë kategori të njerëzve që s'kan mundësi me dhonë humanizm, nga se sprovat e jetës u a kanë pamundësuar për dhonë humanizm, e që janë fukarajnë dhe jetimet. Andaj të ndëruar vëzër, këto tradita dhe këto simbole dihen botërisht me dhe muslimanët i kanë mësuar në çdo festë të Kurban Bajramit, tashmë i kemi të njohura. Ajo që ne do të fokusohemi sot në këtë ditë të bekuar të Kurban Bajramit, është të ndëruar vëllezër për disa komponente të rëndësishme, për disa shtylla të rëndësishme, ku njeriu si qenje e cila ka ambicie, e cila nxitet nga brendësia e tij, si një qenje e cila ka gjithmonë dëshirë të madhe për të pasur pushtet, për të pasur pozit, për të pasur sukses, për të arritur këtë gjë në aspektin individual, për të njëjtën kohë dhe në aspektin kolektiv, shoqëror e kombëtar, duhet patjetër që ne t'i plotësojmë tri kushte dhe shtylla bazë. E cilat janë ato shtylla? E para, dituria dhe arsimi. E dyta, butësia dhe urtësia. Dhe e treta që na kanë treguar dietarët islam është durimi dhe sakrifica për gjatë ambicieve që ne i përjetojmë. Sa i përket të parës, dituria të ndëruar vëllezër është arma më e fuqishme një populli. Dituria është fjala e parë e cila zbriti në Kur'anin famlar, ku Allahu Azza wa Jalla tha pejgamberit alislam: "Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq." Le zoti Muhammed me emrin e Zotit tënd i cili krijoi çdo gjë. Të ndëruar vëllezër, kur flasim për diturinë, nënkuptojmë një popull të civilizuar. Kur flasim për diturinë, nënkuptojmë një popull të arsimuar dhe të edukuar mirë. Kur flasim për diturinë, nënkuptojmë disa gjenerata mendje ndritura. Kur flasim për diturinë, nënkuptojmë më shumë mendje kritike. Kur flasim për diturinë, nënkuptojmë më shumë mendje zbuluese, avancuese për popullin që ata jetojnë. Andaj, përsa të ketë dallim mes qiellit dhe tokës, përsa të ketë dallim mes ditës dhe natës, përsa të ketë dallim mes ngjyrës së bardhë dhe ngjyrës së zezë, do të ketë dallim mes njeriu të ditur dhe njeriu të paditur. Allahu Azza wa Jall këtë dallim na shfaqin Kur'anin famlar kur tha: "Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun." Thuaj, a janë të barabartë ata që dinë me ata që nuk dinë? Gjithashtu Allahu Azza wa Jall për t'i ngritur ata të dishmë në një pjedestal të lartë na tham: Allahu subhanahu wa ta'ala, yarfa'i Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allahu Azza wa Jall, ata që besuan Allahun i ngrit në një shkallë të lartë, por atyre që ju ka dhënë dituria dhe besimi bashkë, i ngrit në një shkallë edhe më të lartë. Andaj të ndëruar vëllezër, nuk ka ndonjë armë shkatruese për një popull dhe një civilizim se sa t'i rrëzosh sistemin e arsimit. Nuk ka ndonjë armë të më të rrezikshme për një popull se sa ta bash mësuesin, ta baj shkollën të pavlefshme në mesin e atij populli. Andaj jo rastisht në rezultatet e PISA-s ne si popull kosovar dalim prej gjeneratave më të dobta. Gjithashtu të ndëruar vëllezër, sipas disa statistikave të agjencisë, pra e cila merret me statistikat e mësimit dhe arsimimit në Kosovë, na del se 40% e shqiptarëve
gjithsesht e kosovarve janë prej atyre që u kalon viti komplet dhe nuk e lexojnë asnjë libër. Andaj pra nuk ka armë të rrezikshme për neve sesa kur neve na ngritet analfabetizmi dhe bie arsimi poshtë. Shikoni të nderuar vëllezër, gjeneratat e para të muslimanëve, so kanë qenë me ndjen dritur, so kanë qenë të kthjellët dhe kur i kanë japur përgjigjet i kanë japur me dituri të thellë. Kurse ne sot kur përgjigjemi, përgjigjemi pa dituri dhe pa argumente. Ibn Abbasi, komentator i madh i Kuranit, i vinë dy persona e pyesin për të njëjtën pyetje. Vjen i pari dhe i thot: "O dietar, thot, cila është dispozita e Islamit për atë i cili vret dikan pa hak?" Ibn Abbasi e shën e fytyrën e pyetësit, e shën një fytyrë të mrulur, të skuqur, që e po e bren diçka. Ibn Abbasi thot: "Dispozita e atij që vran pa hak është se do të futet në zjarrin e xhehenamit përgjithmonë." Personi që të sohet, e ullë kokën dhe e të stutje. Vjen personi dytë pas disa minutash, e pyti Ibn Abbasin për njëjtën pyetje, cila është dispozita shëriatit për atë personi cili dëshëran me vra pa hak. Ibn Abbasin tha, ai person është mëkatar, ka bo vepër të madhe, por nuk do tjetë për gjithmonë në xhehenem. Një prej shokve që ishte me Ibn Abbasin, i thot, o dietar, pse erdhen dy persona ti edhe përgjigje në kundet prej të dyve? Pse dalloj përgjigja jote për të parin edhe ndryshe, për dytin edhe ndryshe? Tha, shikojni diturinë e thellë të Ibn Abbasit dhe njohje në karaktereve. Tha i pari, erdhi me qëllim që ta marr lehtësimin e shëriatit për ta mbyt dike, kurse i dyti erdhi për të marr dituri, andaj edhe përgjigja duhet të japet ndaras. E dyta të ndëruar vëllezër, që është shumë e rëndësishme komponent i rëndësishëm për sukses, është urtësia dhe butësia. Urtësia dhe butësia është në një nivel më të lartë se dituria. Jo çdo i ditur ka edhe urtësi e butësi, por gjithsesi çdo i urtë pa dyshim që ka dituri dhe ka përvojë. Andaj, kujt i është ja butësia dhe urtësia, i është një begati e madhe si thot Allahu Azza wa Jall, "Wa man yu'til hikmata faqad utiya khayran katira." Dhe kujt i është ja butësia dhe urtësia, i është ja një begati shumë e madhe. Shikojeni të nderuar vëllezër butësinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Një person hyn brenda në xhami, armik i Islamit, dhe më falin shprehje urinon në xhami. Shokët e pejgamberit alislam lëfosën atë shumë, sa që të bohen të gjithë për ta goditur dhe për ta rrahur atë për këtë gjest të shëmtuar që e bëri në xhami. Pejgamberi alislam ju tha shokëve, ndalni, mos e prekni. E merr personin, e dërgon në një çysh anash atje dhe i thot: "O ti djalosh, shtëpitë e Zotit janë ndërtuar për ta adhuruar Zotin, e nuk janë ndërtuar për këtë që e bëre ti tashmë." Dhe ati ju zbët zemra dhe e tha një fjali të ndëruar vëllezër që do të mbahet me deri në ditën e fundit. Tha: "Allahumma irhamni wa Muhammada wa la tarham ma'ana ahada." O Zot, më mëshiro mua dhe Muhamedin, e përveç neve mos e mëshiro dikant tjetër. Pra mos i mëshiro shokët e tij që dështën me godit mua. Andaj shikojni butësinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe personit ju zbët zemra dhe u pendua dhe e pranoi Islamin. Të nderuar vëllezër, pra kjo është e dyta. Komponenti i tretë që duhet ta plotësojmë ne si musliman, e që është poshtë i kryesorit dytë parave, është durimi, sabri. Njeriu pa sabër nuk ka mundësi me kërku dituri. Nuk ka mundësi me kry fakultet, magistratur dhe doktoratur. Sabri është komponenti kryesor që njeriu me arrit këtë sukses. Njeriu pa sabër nuk ka mundësi me qenë i butë dhe me qenë i urtë. Andaj, sabri të ndëruar vëllezër është poshtë i kryesor i këtyre dy të parave. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është modeli dhe shembulltyra më e mirë e sabrit. 20 vite, një jahudi, pra i fejës tjetër, për 20 vite me radhë para derës së tij vendoste zorë të deveve, vendoste thera dhe e pengon të pejgamberin a.s. Kurse pejgamberin a.s. ban të sabër dhe durim dhe heshte. Pas 20 viteve, u sëmur jahudia dhe ishte në shtratin e vdekjes. I pari që e vizitoj, nuk ishte familja e ti. I pari që e vizitoj, nuk ishin pjestar të fejse e ti jahudi. I pari që e vizitoj ishte Muhammed Mustafaja sallallahu aleyhi wasallam. Andaj, kure pa Muhammedin, pasi që i kishte bërzullum për 20 vite më radh, i uskush ftyra dhe tha: "Eshhedu an la ilaha illallah, wa eshhedu an Muhammeden abduhu wa rasuluh." Pra dëshmoj dhe deklaroj se nuk meriton të adhurohet askush për pos Allahut dhe se pejgamberi alayhissalam është rob dhe i dërguar i tij. Ti me edukatën tënde dhe karakterin tënd je Muhammed,
mbanë e mu që me pranu islamin. Andaj, dituria për këtë popull është shumë e rëndësishme. Maturia dhe urtësia në vendosjen sidomos të atyre vendimeve politike për ballë armiku tonë shekullor është më së rëndësishme. Dhe durimi për gjatë sprovave është boshti kryesor. Zaten, për shkak të durimit të atyre të cilët ishin burrat e mdhenj, ne sot në sheshin Adem Jashari e manifestojmë shlirshëm ditën e Kurban Bajramit. Për sabrin dhe durimin e tyre, neve na erdhi liria, na erdhi pavarësia dhe na erdhën begatit mdhaja. Dhe me këtë durim dhe me këtë tempo të sabrit, ne duhet ta zhvillojmë shtetin ton, duhet ta zhvillojmë arsimimin ton dhe duhet ta shtojmë edukimin dhe urtësin ton. Andaj të ndrua vëllezër, ma shumë se kur, ne kemi nevojmë që të bëjmë sabër ndaj njën e tjetërit. Ne kemi nevojmë që pak durim ta shtojmë për të mos urrejt njën e tjetërin, për të mos pas mirë dhe asem ndaj njën e tjetërit. Zaten, e kam pyet Xhemaj Lubrin, ai i cili është prej trevave tona, ai i cili e morri nofkën pleçnar, krye pleçnari i Kosovës nga Binakalia. Binakalia në atë kohë ishte pleçnari kryesor i Kullës së Junikut. Dhe ai të ndëruar vëllezër, kur e pa mendje precizën Xhemaj Lubrista, prej sot krye pleçnari i Kosovës është Xhemaj Lubria dhe nuk është Binakalia. Andaj e pyetën Xhemajin dhe i than, kur do të shlirohen shqiptarët? Në një kohë kur shqiptarët përsekutoheshin dhe maltretoheshin nga serbët. Ai tha, shqiptarët do të shlirohen kur të shlirohen nga njëri tjetri. Kur nuk ta urrejnë njëri tjetrin, kur nuk kanë hasmëri me njëri tjetrin, shqiptarët atë do të shlirohen. Dhe tha, nuk po e shoh shlirimin e shqiptarëve përveç se pas 100 vjetë. A ka ardhur koha që tashmë ne ta përfundojmë fazën asaj që e po Xhemaj Lubria? A ka ardhur koha që të ndalim hasmëritë, të ndalim dallimet politike, të ecim së bashku përpara për të mirën e vatanit, për të mirën individuale, për të mirën e kësaj shoqërie dhe për të mirën e këtij kombi? Andaj, e lutim Allah na zotë xhel, që të na bëj prej atyre të cilët e ndihmojnë këtë fe, e ndihmojnë këtë vatan, e përparojnë arsimimin, urtësinë dhe gjithashtu ashtojnë durimin. E lutim Allah na zotë xhel, që të mos dalim nga ky vend, përveç se secili prej neve që ka gjinoha, Allahu gjinohat nai këtë falë. Se cili i cili ka brenga, Allahum brenga të na i ketë letësuar. Se cili i cili ka borgje, Allahum nga borgje ta ketë liruar. Dhe si që me takuar këtëm këtë vend, se cili veç e veç, Allahum gjenë në të i fërtënë usta ketë takuar, të nduar vëzër në emrin tim dhe të kolegve hoxëllar. Ju aurojmë festën e Kurban Bajramit, pashë jam shira dhe begatia Zotit, qovë gjithmon bi ju dhe në bi familit e ju aja, për ajru i qovë festa, wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Kurban bajrami, oj dashur i lla, largoje imatin se gjat në kënda. Për her kurban bajrami, Allah për shumot, prit shimi shumë bajrama, e lust madhin zot. Për her kurban bajrami, oj dashur i lla, largoje inati se gjat në kanda.